Kam përfunduar punimet për rregullimin e një pjese të rrugës kryesore të fshatit më të madh malor, Kalisht të komunës së Vrapçishtit. Iniciativa për ndërtimin e kësaj rruge ka rrjedh nga vetë banorët dhe mërgimtarët të këtij fshati. Rruga më përpara ka qenë e shtruar me pllaka bekatoni, por me kalimin e kohës ata janë prishur. Gjë e cila ka çuar banorët e kësaj anë së bashku me komunën e Vrapçishtit të mendojnë për një alternativë më të mirë. Për këtë, nga komuna e Vrapçishtit kanë parë të përshtatshme që kjo rrugë e një vend banimi malor të shtrohet me kaldërma, të cilën e ka siguruar komuna e Vrapçishtit. Kryetari kësaj komune, Bajram Kadria, ka dalur sot së bashku me bashkëpunëtorët e tij për të parë përfundimin e punimeve të rrugës, i cili premtoi se së shpejti do rregullohet edhe ndriçimi publik i fshatit dhe rrjeti ujësjellësit. Neve në bashkëpunim me banorët e fshatit Kalisht bëm zgjerimin dhe rekonstruimin e kësaj rruge, për shkak kushteve në këtë rrugë, domethënë ne si komunë sollëm pjesën e materialeve, siç është grielli, kaldërmat e vjetra, specifik e vendanimit dhe vendosëm që me kaldërmat besojmë dhe shpresojmë se do jenë më të qëndrueshme më gjatë kohë. Banorët po ashtu u kyçën në aktivitete që të ndihmojnë gjatë realizimit të punëve të dorës apo punëve të terenit, kanë ndihmuar mjeshtrit të cilët kanë rregullu këtë rrugë dhe kjo rrugë, domethënë tani veç më është zgjeru dhe është bërë një qasje pak më lehtësuese se sa më herët. Bëhet fjalë për rrugë diku të 100-150 metra gjatësi në pjesën qendrore të fshatit Kalisht dhe konstatojmë se bashkë me qytetarët se eliminuam edhe një problem të fshatit Kalisht, të cilin ballafaqohej çdo qytetar që kalonte brenda ditës në këtë rrugë. Në fshatin Kalisht shpresojmë që pas disa ditëve edhe ndryshimin publik të bëjmë një rekonstruim total. Në vende ku nuk ka ndryshim publik, do të vendosim poça të ri, më thënë, për ndryshim publik. Dhe kërkesa kryesore e fshatit është që në të ndërtohet rezervari i ujit, ku ne ka muaj i dytë në agencionin për zhvillim rural, apo të vendeve të pashvillume, mendojmë që të aplikojmë në këtë agencion dhe kam garancë nga ana e drejtorit se këtë vit do të kalon një pjesë e mjeteve për fillimin e ndërtimit të rezervuarit. Ky fshat është një ndër fshatët më të mëdhej malor, meriton më tepër investime, normal duke mos e nënshkaluar edhe qirit, por investimet bëhen për shërbim të qytetarëve dhe aty ku ka më tepër banor, ne jemi më të koncentruar në fshatin Kalisht për momentin. Rregullimi kësaj rruge padyshim që do të kontribuojë për qarkullim më të lehtë të qytetarëve në këtë fshat e sidomos ndriçimi do alehtësoj lëvizjen gjatë natës. Me këtë investim banorët e Kalishit thonë se nuk do të duhet të mendojnë më për rrezikun që u kanosësh të automjeteve të tyre nga pluhuri, në gropat godice, në grumbullimin e ujrave gjatë dimrit. Shumë në pëlqen, shumë në pëlqen. Në mama e kjera s'kujnë, se unë veqëm shofer, vetë i grahë që rishte shumë mama e rënë se para që ka kanë. Mejro, mejrë, mejrë. Dut, ala, sa mama e rënë është mama e për një, është amo mejrë. Ka kanë u dhe me ngusht që o gjënda, o amon. Ndryshe në fshatin Kalisht, sot jetojnë rreth 1000 banorë, nga të cilët 100 janë zënës dhe të njëjtit duhet çdo ditë të përshkojnë në këtë rrugë për të arritur deri tek shkolla e fshatit. Rruga e re, së shpejti dhe ndriçimi publik padyshim që alehtëson të i masë lëvizjen si nxënësve, por edhe banorëve të Kalishtit.